Mirdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon mbi situatën epidemiologjike të COVID-19 në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit, në vendin tonë janë kryer 827 testime për vlerësimin e infektimit nga virusi SARS-CoV-2 dhe 155 persona janë konfirmuar pozitiv me COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive ditore është si vijon: Tiranë 77 raste, Durrës 18 raste, Elbasan 11 raste, Kamës 6 raste, 5 raste në Kuçov, nga 4 raste në Korçë, Lushnjë, Vlorë, nga 3 raste në Fier, Shkodër, Has, Cërrik, nga 2 raste në Kruj, Berat, Malësi e Madhe, Shijak dhe 1 rast në Devoll, Kukës, Kavaj, Mirdit, Mat dhe Divjak. Në 24 orët e fundit, janë shëruar 58 qytetarë duke e quar numrin total të të shëruarve në 3986 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht, në Spitalin Infektiv dhe Shefqet Ndroqi, po trajtohen 121 pacient të konfirmuar pozitiv me COVID-19. 19 janë në terapi intensive, ndërsa 7 pacient janë të intubuar. Ju informojmë se në të dy spitalet COVID janë gjithashtu duke marë shërbime të specializuara dhe 28 qytetarë të cilët kanë qënë pozitiv me COVID-19 dhe aktualisht janë të negativizuar, por po vjojnë të marrin trajtim spitalor për pasojat e sëmundjes. Ndërsa vjojnë të trajtohen pacient të dyshuar për COVID-19 si pas protokolleve përkatëse. Pambarësisht përpjekjeve të mjekve, fatkeqësisht në të dy spitalet COVID nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen 4 pacient, një 57 vjeçar nga Vlora dhe 3 qytetar nga Tirana, një 68 vjeçar, një 80 vjeçar dhe 82 vjeçar me sëmundje bashkë shoqëruese. I shprehim ngushëllimet familjarve. Ministria e Shëndetësisë i bën thirrje qytetarëve se në rast se dyshoni se jeni të prekur nga COVID-19 apo keni shenja të sëmundjes, të telefononi me njëherë numrin e urgjencës kombëtare 127 ose në linjën e gjelbër falas 0800 20 20 për të lidhur me mjekun tuaj të familjes. Me njëherë, sa për të shfaqen shenjat e para, duhet të vetë izoloheni dhe të këshilloheni me mjekun e familjes. Është shumë e rëndësishme që jo vetëm personat e konfirmuar pozitiv, por edhe ata që janë të dyshuar apo janë në pritje të përgjigjes së testit, duhet të qëndrojnë të izoluar në shtëpi, pasi janë burim për përhapjen e infeksionit. I bëjmë thirrje çdo qytetari për të mbajtur maskën kudo në ambiente të mbyllura apo ku nuk ruhet distanca, të ruani distancimin fizik dhe higjienën personale. Kjo është e vetmja mënyrë që të kufizojmë përhapjen e infeksionit. Sjellja individuale është përcaktuese në këtë betejë me COVID-19.